Unë ta trajtojmë këtë temë pa pasur një modele dhe një stiliste në studio, pa tjetër, Rielsa Liqo, modele, mirë se erdhe, Lilo Sheu, stiliste, mirë se erdhe. Kurse unë mund të isha një sfiluese denjë e sfilatave të deri më tanishme. Jo, s'besoj pa. Lilo, shkurt, bukur, qartë, si do të pëlqente që modelet të tregonin dhe të ekspozonin veshjet e tua, duke buzëqeshur, apo duke qëndruar me atë fytyrën neutrale pa shprehur asnjë farë emocioni? Unë faktikisht, duke u nisur në natyrën time, jam shumë e qeshur. Nuk jam tipi që ri shumë serioz, më thënë situatet e tyre, kështu që modelet, në qofë se mua nuk më buzëqeshin, nuk gëzohen me atë që kanë veshur, mua nuk më përcjellin asgjë, asnjë emocion pozitiv, të themi. Kështu që i dua shumë të qeshur. Ja këtu jemi në dy modalitete të ndryshme, ndezur dhe fikur. Duke që a emocioni atë të përcjellin, e kupton? Rielsa, ti që mendim ke për këtë gjë? Si modele? Po, në fakt edhe unë jam një person i qeshur, ashtu. Duke shu që, po, jam mund të nga bërë shumë të lutem në këtë kamerë. Edhe gjithmonë mundohem që të shpreja të që ndjej unë. Mund të nga bërë dy modalitetet e tua, një, si kur je duke dalë në foto, ja për një sekundë, duke dija e kemi në plan, të qeshur dhe një, një portret, si kur je ashtu me nerva, si që nuk do donë të Giorgio Armani të të kishtë në një sfilat të vetën, e kemi? Po bëjt të qeshur njërë. Duke bë duke ecur, është e njëta pozë. Aha, dhe tani? Në fakt që ndrimi duarve të këpara nuk lejohet, që duhet ishë qikë më... Kur je qeshur, duhet ishë edhe me duar e qeshur, kurse kur je serioze... Dhe zotë fizikisht. Po, të dy nuk rikdojtë serioze, kam pa mundur. Shiko, mua ma ka mësuar shoqja ime modele, që në fakt a ishë ndrimi është një qeshje, të cilën ti qesh gjithë fytyrën, dhe më pasë ruan buzëqeshjen vetëm tek pjesa e syve. E syve, po. Aha, dhe gojën e qonë në pozicionin zero. Dhe kjo që vetë smiz, sepse është smile, edhe squeeze, diçka e tjo. Nuk e di nëse pëshohim, po, pëshohim një... Sa të mërzitura pëshohim. Të që përdojshme, po në fakt, ka kuptim e të gjithë historia që stilistët e mdhenjë nuk duan që modelet e tyre të buzëqeshin. Dhe ne kemi par Naomi Campbell, kemi par Gigi Hadid, ka qënë gjithë më kështu? Mund jetë edhe fakti, sepse një buzëqeshje ka tendenca që të tërheqë vëmendjen. Pikërisht. Që shmanget vëmendja nga veshja. Po, a nuk e mendon që do të ngjante më bukur një fustan në një portret të qeshur, një veshje në... Gjithë më të shilatave që vajzat dalë në pasarel, dhe shikosh që ato janë shumë të lirshme dhe është pjesa më bukur, mendoj unë, e sfilatës kërë shumë. Po, problemi është që kur sfilon, nuk duhet të fokusosh të buzëqeshje apo portreti i modeles, sepse nuk është ajo krye fjala, është copa që ajo mban veshur dhe prerja që ajo mban veshur. Ma, për shembull, ky fustan i dizenjuar, këto fustane të dizenjuar nga Lilo, i çmoj shumë më shumë në portrete të gëzuara. Duket sikur edhe ajo gjë që ajo ka veshur, i ashton knajsin e vetës edhe e bënd të knaqe. Po është në foto, nuk është në pasarel. Po paka shumë një taj që. Dhe besoj që Giorgio Armani diku e ka bazuar këtë kërkes të vetën, ose shqetsim, letam thua, ta temi kështu. Se kanë ditëm ato filesat e tyre, më të ndoshta ka qenë... Jemi ne më të përparuar se Giorgio Armani, do më thënë edhe këtë. Po kanë ndryshuar, tani janë më të lirshme, moda ka evoluar më shumë, ka më shumë stilizë, dhe më thënë ka apsira më të ndryshme, që shumë... Kam përshtypjen, Lilo, nuk e di nëse i ke ndjekur vite, vite, dekada më përpara, po them, po më duket sikur kjo ngurtësimi ka ardhur me këto vite 2000, ndoshta dhe modelet që ne kemi së fund me... ose dhe modeli që kemi, Kim Kardashian që nuk qesh kur, apo groja David Beckham. Po, është më përpara. Victoria Beckham. Nga vitet 90, është Naomi Campbell që nuk ka qeshur në asnjë pasarel të vetë. Ja, po themi vitet 90-2000, po më përpara mbajmë mend ato sfilatat e vajzave dhe modeleve shumë të lirshme mëndërisht, shumë pak të kontroluara nga ana e... Është e gjitha është sjellje, është ndjesi, dhe më thënë çdo stilist ka mënyrën e vetë të shprehurit. Dhe duke parë që shumica janë të tillë, do të thotë që ka diçka që i trazon ato shpirtërisht, më thënë se ndryshe. Rielsa, në sa sfilata ke marrë pjesë? Unë kam marrë pjesë kryesisht tek, si shikoni, tek Instituti Profesional ATC, dhe aty nuk është na thonin që të mbanim qëndrim të ngurtë, sepse edhe veshjet ishin më të gjalla nëse ti qeshje, dhe e bëje të ndihej edhe më bukur, pse jo.
Në fakt, unë për sfilata më ka dërguar agjencia, sepse unë jam tek agjencia Tirana Modes, nga Klevi. Edhe përpara se të shkoja, sigurisht që kam bërë edhe kursin. Do na tregosh pak çfarë u thuhet modeleve në momentin që dalin atë pistën e gjatë? Duhet të shohin një pik aty apo mund të kenë edhe interaksion me publikun që është në sallë? Në fakt, nuk është se ka diçka strikte, nëse ti duhet të shohësh patjetër në një pik, por në fakt ashtu duhet të jetë, sepse nuk duhet të kesh përqendrim në momentin që ti ecën. Domethënë, fokusimi duhet të jetë vetëm tek qëndrimi, tek mënyra se si dukesh. Edhe patjetër të shohësh edhe reagimin e duke parë reagimin edhe të spektatorëve, sepse ky është qëllimi në fund të fundit. Ti përpara se të bësh pjesë e kësaj agjencie, po edhe gjatë kësaj kohe, a ke parë tutoriale ose nga ato videot ilustruese në internet që të mësojnë të ecësh si një modele vërtet? Patjetër që kam parë, sigurisht. Bilës kam parë që e vogël, sepse si gjithë gocat e tjera besoj që veshin ato këpucët e mamit edhe fillojnë edhe ecin. Ke provuar libra? Më ka pëlqyer gjithmonë. A, po, kjo është një nga ushtrimet që u japin të paktën në DNA-n e njerëzve të thjesht, modeleve për të provuar. Si ke provuar, Lilo, vërtet? Jo, me takat e mamit, teksa këmba zë, vetëm një të pestën e këpucës, nuk e ecur me libra në kopë. Po, po, kur ti rritesh me atë idenë që të gjithë të thonë, okej, ti e gjatë, bëm për modele dhe fillon dhe të hynë në qërë. Çfarë ke mësuar nga këto video ilustruese? Si duhet e ecësh në një pasarelë? Në fakt, nga videot ilustruese nuk është se kam mësuar shumë, sepse se cila modele ka veçoritë veta. Dhe asnjëra nuk e ka mënyrën e të ecurit si tjetra, apo qëndrimin, shprehit, ashtu si që thate edhe juve. Por që në kurs, unë kam mësuar shumë gjëra që nuk i dija fare, qoftë mënyra pozimit, qoftë qëndrimi, sepse vetëm duke i parë gjëra ti nuk i mëson dot. Rielsa, duhet patjetër që a bëjnë make-upin njësoj të gjitha vajzat në një sfilat? Po, aty ku kam qenë unë, po. Edhe pikërisht kjo është qëllimi që mos fokusohen tek portretet, por të fokusohen tek veshja. Zakonisht make-upi ka qenë sa më afër natyrales, të paktën ato se. Po, në varësi të koleksionit, besoj se dhe edhe unë jam shumë dakord, sepse nuk duhet të dalin shumë nga tipi. Dhe cilat janë modelet që të kanë frymëzuar? Tani mua më pëlqen më shumë Gigi, Gigi Hadid. Kesh në i herë Gigi në pasarel? Shumë herë. Gjatë kohës e sfilon? Asë një herë? Jo. Tjetër? Gjithashtu tjetër, besoj se unë nuk gjajmë asë njërë nga modelet e tjera. Jo për të njërë, absolutisht. Po, për të frymëzuar, ndoshta në mënyrën e sjelljes, në atë... Modelet e Victoria's Secret janë të veçanta nga gjithë. To janë ato sfilatat që bëhen. Kështu që ato performojnë në skenë, buzëqish, janë shumë të lirshme dhe kanë atë unikun e vetë artistik, dhe më thënë, edhe janë... Victoria's Angel, si që uajnë, apo ja? Ato e, po. Adriana Lima, Candy Swampull, ato ishe edhe thua, wow! Unë ndërko kam që kur ka hyrë Lilo që admiroj këtë veshën të ndetë sotme, mund të ngriesh vetëm një sekundë në këmpë të lutën. Në fakt, të ta bëje dyta pasë. Pse, nëse dojnë mund të bërë një jetë këtu. Se do, po, që mos e kemi sfilat. Nuk e di nëse kemi një këngë të përshtatshme, po më përqeju, është e gjitha e dizenjuar nga ty, si gjithmonë. Qfarë është pupla, krenda? Është një gurë i madhë për të rënë pak në syrë, pasë është qëndisur me rozat e zeze, ndërkohë që shoqërohet me puplat e zeze për sfumimin e ngjyrës. Dhe pasë e kam zgjedhur ngjyrat pastel, dhe kjo është një material që të krijon atë edhe ngrohtësinë, po edhe freskinë e verës, është kjo ditët e as ftohtë, as ngrohtë, por edhe ato është pak qellore, si me këto zize ndryshme. Është një veshje unike, jumpsuit, apo pantalona dhe top? Jo, është ideja e jumpsuitit, për janë veç e vesu që ke mundësit i kombinosh në format të ndryshme, është edhe më praktike. Por të kryojnë atë... Do të sfiloje, do të pareqisi duke buzëqeshur këtë veshje? Pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Unë e kam luksin të avendosë të gjë, kështu që normalisht i do nëzjerë atë vetën time. Lilo, ti kur e pra, se e ke përshtatur me portretin tëndë, përveç flokve dhe gjitha veshje në mësë mire. Po kur zjetë modelet, si e zjetë portretin në raport me veshje? Kjo është në shumë e vështirë të kjesa ime, duke parë se dhe në fotot e mija nuk është se luaj shumë e modelet ose t'i zjedh, unë kam preferuar kushërinën ti me Jonidën, ajo është balerinë, dhe ajo mua më nxjerë gjitha të që unë duat të javë në për fotën e përsejtër,
është e qeshur, lëviz, ka të lëvizje që një balerine ka më të kollajshme për të elegancë, folur me trupin. Kështu që mendoj që është modelja ime perfekte. Po, mund t'ulesh, në fakt, po ekspozoje të mamë si për para auditorit. Asnjëra nga këto nuk është Jonida, besoj. Mordo? Asnjëra nga këto vajza që jemi duke parë nuk është Jonida, apo jo? Jo. Nuk e kemi akoma. Kjo është Klea Bushi, në Shqipërie. Kjo është Jonida. A, pra. Jonida është balerina? Jonida. Balerina e përhershme e topit, se thash dhe atë padashje. Mirë, shumë interesante në fakt. Ju punoni më shpesh, Lira ti realizon dhe sfilata, apo jo? Pasarela? Po, sfilata, sejte fotografike, këto vitet e fundit. Dhe më thënë, i kam provuar nga të gjitha. E këndi e kur tani këto javët e modës, ishte java e modës në Paris, java e modës në Milano, në Kanashën, të gjitha. Do kemi së shpiti një javë modë në Shqipëri, më duket. Keni dëgjuar për këtë? Shumë interesant. Të shohim se kush do të realizohet dhe si, e? Në fakt të po bisedonim që parë. Sa një shumë duhet të kemë pa tjetër. Po mund të propozojme, 4 modele i kemi. Po, asë kush nuk buzë qesh. Shumë interesant. Mund të filloj të mendoj për një koleksion. Të shohim në pasarele është të shohim një veshje për herë të parë, në ekspozim të parë. Ndërkoj që fotografit janë ato që ndodhin në pas, kështu që do të kishim mundësin edhe ne, pa bler blet avionit të ishim këtu në Tiranë dhe të shihnim ndoshta një pasarel. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne sot. Falenderit juve. Edhe gjeçi veshjet edhe sfilatat që ju duen me buzëqeshje ose pa buzëqeshje. Ndërkohë që për ne në kohë moderne, buzëqeshja është një detyrim. Ne ju presim nesër, po kështu të qeshura, për të vazhduar në kohë moderne në orë 11. Në 11, ditë mirë, mirë takofshin.